Miqtë Albas, përshëndetje dhe mirë se vini në këtë intervistë në një nga ambientet më të bukura të qytetit të Elbasanit. Jo rastësisht ndodhemi këtu, pasi e intervistuara jon në kuadër të 2 prillit, ditës botërore të letërsisë për fëmijë, është një autore nga ky qytet. Zonja Natasha Poroçani, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që pranuat të ishit pjesë. Po, fillimisht ju komplimentoj për idenë që kishit. Këtu jemi në Krast. Është një nga kodrat e qytetit, më të bukurat, më të populluarat në këtë periudhë. Dhe ajo që mua më pëlqen ta them është shumë e populluar edhe me fëmijë. Është një frymëzim atëherë. Absolutisht, është motivim. Pylli, gurët e bardhë, pemët, zogjt, ketrat. Ne jemi në stinën që do fillojmë të shikojmë edhe ketra nëse rrim shumë gjatë këtu. Prandaj faleminderit. Dhe unë mendoj që janë pikërisht këto detajet që ju sapo i përmendët, që kanë qenë pjesë ndoshta e iniciativës apo dëshirës për të bërë pjesë e një letërsie kaq të bukur sa ç'është letërsia për fëmijë. Si u gjendët ju? Shikoj tani. Në botën e letrave un kam shumë vite që jam e përfshirë. Përpara ndjeshëm viteve, unë punoja me Albasin në tekstet shkollore, duhet këtë qenë viti 2006. Dhe përfshirja në tekstet shkollore të ciklit fillor, më krijoi një lloj komoditeti në marrëdhënien me gjuhën e këtyre librave, me motivet që duhet të trajtonim në to, dhe unë ndjeva shumë mirë. Kështu që në farë mënyre dhe fillesa ime në botën e letërsisë për fëmijë ka lidhje shumë të ngushta me Albasin. Aty kuptova që shiko, ky qen ka një terren ku ndjehesha mirë, ku unë mund të arrija komunikimin tim maksimal, ku gjuha ime ishte shumë e pranueshme dhe sigurisht ishte shtysë edhe e stafit organizator që vazhdimisht më thoni më po Natasha, provo të shkruash diçka këtu, provo të bësh një fragment në letërsi. Dhe kjo pastaj më erdhi natyrshëm dhe unë kuptova që shiko, kjo qen ka një gjë që unë di kam ta bëj kam shumë mirë. Dhe duke qenë se parimi im është të investohem në atë që unë di të bëj më mirë, kështu erdhi dëshira për të shkruar letërsinë për fëmijë. Kjo ishte gjëja e parë. E dyta është shumë personale, por që në kontekstin e një terreni të tillë që më krijoi Albasi, më plotësua ky element shumë personal i imi. Unë do t'i jem e falenderuar gjithë jetën vajzës time, e cila pa e ditur me natyrshmërinë e vet, më dha motivet për të shkruar letërsinë për fëmijë. Më dha gjërat e bukura, më dha ditën e saj. Dita ime ka qenë shumë afër ditës së fëmijëve. Ne unë nuk kam jetuar asnjë moment pa ta. Pra nuk kam patur as shkëputje të vogla. Dhe ajo ishte një natyrë çapkëne, e lirë. Ne kishim rritur të lirë të thoshte fjalën e saj, mendimin e saj. Dhe një ditë të bukur, kur unë shijoja gjithçka që ajo më thoshte, gjithçka që ajo bënte, thash kur unë kënaqem dhe befasohem, për çdo nën fëmia është më i mençur, më i ditur e tjerë e kuptoj. Mlodha një ditë në ndërgjegjen time, gjithë momentet e bukura që ajo më kishte dhuruar, dhe thash pse mos e hap gjithë botës? Pse mos e provojnë dhe ata kënaqësinë që provoj unë kur e dëgjoj, kur e ndjek? Dhe u bashkuan këto dy gjëra. E para impulset që mora nga stafi dhe kryeredaktore Albasi, cilën unë, për mua, ajo ka një vend të veçantë, zonja Pepivani, i bashkangjita këtyra ose i përshtata në këtë kontekst bëmat e vajzësime për ditëshmërinë e saj dhe arrita që të nxjerr librin tim të parë për fëmijë. Ai ka qenë pa e vrarë mendjen, madje shumë interesante se edhe titullin e zgjodhën vajzat e Albasit të këtij libri. Pra në një farë mënyre edhe nisja ime është e lidhur me Albasin. Përpos një kontakti dhe një lidhje shumë të ngushtë me përditshmërinë e vajzës sime, është e lidhur edhe me Albasin. Është e lidhur me qytetin, me vendet e bukura të Elbasanit. Unë do ta them gjithë jetën jam vajzë nga ky qytet. Kudo që t'iki, edhe në zhvendosjet e mia, unë prapë mbetem vajzë elbasanase, jam rritur me klimën e bukur të qytetit tim, të cilën e kam përcjell tek fëmijët e mi, kudo që ato të shkojnë do ta marrin me vete, edhe pse nuk jetojmë në Elbasan, ato prapë do ta marrin me vete. Kështu që gjithë këtë e kam përshtatur në gjuhën e të vegjëlve. Në fletët e këtyre librave,
Sikurse dhe thatë, ju e keni nisur si një shkruese e teksteve shkollore. Nëse do t'i vendosnit në një peshore, tekstet shkollore dhe letërsinë për fëmijë. Nga do t'a nëmë të peshore? E para që të kemi një peshore duhet jenë dy gjëra të njëjta, nuk janë të njëjta. Asë letërsia për fëmijë është letërsia artistike, ndërsa tekstet shkollore janë përgjithsisht shkencore. Në një pjesë të tyre kam qenë autore vetme, në një pjesë kam qenë bashkautore. E vërteta është që të shkruar tekste shkollore për Albasin nuk është vetëm përgjegjësi, por në një farë mënyrë është edhe një siklet në kuptimin që ti je vazhdimisht e kontrolluar, atje ka një staf realizues, shumë staf korrektues, shumë të mirë, ka stafin korrektues shkencor dhe atë, pra redaktoria atje është një pesha jashtëzakonisht e fortë kësaj sipërmarrje. Prandaj të shkruaj tekste shkollore është shumë e vështirë, sidomos me një shtypje botuese si Albas. Është përgjithësi shumë e madhe, sepse libri kalon në disa filtra, derisa del në formatin që fëmijët e kanë në dorë, pasi kalon sigurisht edhe filtrat e Ministrisë së Arsimit apo të institucioneve përkatëse. Prandaj duhet të them që përgjithësia është shumë e madhe. Kur shkruan tekste shkollore, tekste artistike, letrare, unë aty notoj, nuk shkruaj. Aty fjalët më dalin. Më duket ndonjëherë sikur bëj krahasime me partiturat. Kur i kthejmë librave të mi për fëmijë që i lexoj vazhdimisht dhe i rilexoj, them po pse unë pas kam thënë këtë? Pra, nëse teksti shkencor, teksti që do shkojë te duart e fëmijëve, ka përgjegjësinë që ti do bësh një punë studimore përpara, do përzgjedhësh, do shikosh autorët, do japësh mendimet e tua, programin e tjerë, pra do kalosh në disa procese. Letërsia për fëmijë më vjen vetiu. Nuk e kaloj dot në procese. Më vjen, e them, e shkruaj, redaktorët në punën e tyre, po për fatë të mirë nuk ka pat nevojë për një punë shumë të rëndë redaktoriale, më sa duket vjen natyrshëm. Dhe si të vjen? Si është të shkruash për këtë botë kaq të bukur? Në rast të parë... Është më mirë dhe më bukur dhe më lehtë për ju të shkruani letërsi për fëmijë, apo të shkruani diçka tjetër për të rritur? Jo, është më e vështirë për fëmijë. Është shumë e vështirë. Por më e bukur, besoj. Është absolutisht më e bukur. Shikoni, njeriu duhet të ndihet i motivuar për çfarë do që shkruan. Është një poezi e lasgushit, shumë e bukur, ku ai flet për misionin e poeteve, e poetit. Domethënë, ai thotë e shqeu kraharori, pelikani apo nositi, kur i erdhën zogjtë e uritur, s'kishtu jepte dhe u dha zemrën e tyre. Në fakt, kjo zemër është misioni i poetit, vetë sakrifikimi i tij për t'i dhënë gjën më të bukur. Ama poetët shkruajnë për gjithçka, për çdo lloj, target group lexuesish. Ndërsa autorët letërsisë për fëmijë shkruajnë me përzoq të vërtet, pra për të vegjëlit. Dhe kjo është një përgjegjësi shumë e madhe që në radhë të parë ka nevojë për një fjalor shumë të përshtatshëm për fëmijët. Për fat, përgjatë ecurisë së shkrimit, unë kam qenë rrethuar nga fëmijë. Në familjen time, fillimisht ishte vajza ime, si kurse ju athash, ajo u rrit, dhe kam tre çamarok të vegjël, që janë një përrit e i kam lidhja shumë ngusht me babajnë e tyre. Ajo është kushërimi parë dhe ne duhemi shumë, jemi shumë të lidhur, kemi një lidhje shumë speciale të cilën e kam të mishëruar tek dashuria e madhe që kam për fëmijët e tij. Ata janë tre fëmijë të vegjël. Në fakt e madhja nuk është më e vogël, është rritur, ka hyrë në adoleshencë dhe un konkuroj me gjuhën e tyre. Në thonjza. Në sensin që jo vetëm e vjel gjuhën e tyre, po përpiqem të gjej fjalë që më shkojnë eksaktësisht tek niveli i tyre ligjërimor. Pra kjo është shumë e vështirë në fakt. Mirë po, e dini që dashuria të bënë që gjëra të vinë natyrshëm. Dhe unë i dua kaq shumë. Falenderoj shumë shpesh prindërit e tyre për mënyrën se si po i rrisin. Dhe ndonjëherë më duket sikur një situatë deja vu. Shikoj veten në rritjen e tyre. Ato janë po aq të lirë sa të ka qenë vajza ime dikur dhe janë kthyer pikërisht në motive të librave. Dhe besoj që të përca kohë janë akoma të vegjël do vazhdoj të jenë motive. Dhe deri atëherë në bëma të radhës, ne mund të shohim të gjithë këtu është vetëm një pjesë,
e librave të mi. Si kur të thamë, libri parë? Libri parë ka qënë ky. Ka qënë ky. Para ndjeshmërisë dhe një dedikimi tërësisht për vajzën tuaj. Po po, është për atë dhe unë. Edhe nuk ka nisje më të bukur. Nuk ka nisje më të bukur. Kush ka vajzë është e bekuar. Vajza është një bekim për nënat edhe djemt absolutisht po. Por vajzat janë tjetër gjë, më të buta, janë më të ndjeshme. Të bëjnë të bësh libra. Të bëjnë të bësh libra. Pa i lënë më njëm fare djemt. Janë krenaria mamave. Edhe imi. Pastaj janë ato që tundu të falenderohem gjithë jetën, sepse më bën mike me fëmijët. E konsideroj mike vete me fëmijët, sepse duke patur një shifër rekord shitjesh, unë kam një letërkëmbim të tendur me fëmijët në emailin tim. Për shkak pandemisë ky vit na ka bllokuar, po unë entel kam organizuar vazhdimisht rrethe leximi, pra klab e leximi kam quajtur unë, edhe me fëmijët bashkohemi, lexojmë, thrasin, i krijoj unë vetë. Jam përpjekur disa herë virtualisht ta bëj, nuk ka funksionuar ashtu si realisht. Prandaj them që do t'i mbetem gjithmonë e falendëruar Kolanës, dhe këtu kemi vitëm të parin, bëmate estes dhe kokos, bëmate famshme, dhe në një biset që boja me mikeshkëm time, më thotë, dëgjo, Alba, si thotë, ka arritur të bëjë diçka, një gjë shumë të madhe tani në letërsi. Në letërsin për fëmijë, sigurisht. Dhe unë po prisja ku do dilte, tha, diri më tani, tha, letërsia për fëmijë, tha, ka pas vetëm një personazh që ta identifikonte, që ka qenë Qufoja. Por Qufoja i përket fëmijërisime. Do me thënë, është shumë, shumë i plakur për të rinjë i sotëm. Për fëmijët e sotëm nuk ka atë atraencë që ka pas të moshën tonë, sepse sigurisht vendoset në atë kontekst. Dhe Qufoja mbetet i paritshëm, i pazëvendësueshëm. Ai sa tani është krijuar dhe figura që ne e gjejmë Qufon dhe në bisedat e përditshme. Unë kuptoni? Tha dhe pas kaq viteve të Qufos, tha, erdhi një personazh tjetër në letërsinë për fëmijë që është Este po identifikohet. Prandaj Alba si tha, po ka një kontribut në letërsinë për fëmijë. Ka sjell Este. Unë u mrekullova për këtë, sepse në një farë mënyre të jesh personazh, jo unë, po Este, të jetë një personazh në letërsinë për fëmijë dhe të identifikoj letërsinë shqipe për fëmijë, kjo është një gjë e mrekullueshme. Unë nuk e di se sa ky term do zër terren në studimin e letërsisë për fëmijë, që për fakt të keq nuk është shumë i boldshëm. Megjithatë them që Este po. Este edhe mua më bëri të famshme dhe Este në vërtetë e bëri të famshme, sepse kemi një personazh real. Kemi tre personazhe që janë tre nipërit për të cilët ju fola. Absolutely. Unë kam folur shumë shpesh për ta, bëmat e tyre tani njihen, lexohen, i njohin, i din. Tani ka ardhur i treti, për fat të keq pandemia nuk e mundsoi vëllimit të tretë të njëjtin rrugtim si dy vëllimeve të para. Por unë mendoj që ndoshta ju mendoj po me siguri këtë ditë do marrin fund një ditë. Edhe i treti shpresoj të shkojë njësoj tek fëmijët sepse bëmat janë akoma më të bukura. Entel, pas çdo vëllimi unë shikoj që rritem në letërsinë për fëmijë. E shikoj që gjuha bëhet më e ëmbël, më e afërt për fëmijët, por çamarrokët bëhen më çamarrok. Se në fakt ato të tre vërtet janë bërë më çamarrok. Ndoshta fama. Ndoshta. Tek librat jeni ashtu sikurse jeni edhe si nën, si ajo nëna që nuk i ndan dot fëmijët, apo keni një të preferuar ndaj të tjerëve? Shiko, secili nga librat ka një dashuri më vete, ka një arsye më vete. Pa e varë mendjen shumë personale. Libri me poezi, splash, është prapë dashur se letërsia shqipe për fëmijë nuk ka libër, nuk ka poezi, ka shumë pak poezi. Bëllësi unë është një libër që i mëson fëmijët të jenë qytetarë të mirë nëpërmjet interaktivitetit. Ndërsa bëmat të bëm të duash, sepse është bërë kaq i njohur, fëmijët e duan kaq shumë. Unë për ditëshmërinë e tyre e kam çdo ditë, pra nuk mund t'i ndaj dot librat. Të tre vëllimet. Të tre vëllimet e bëmave janë njësoj të dashur për mua. Pas viteve 90, realisht kemi një rritje të numrit të zonjave apo zonjushave të cilat shkruajnë letërsi për fëmijë. Si e shihni këtë?
Unë shikoj me faktin që mëmësia i bën të jenë afër fëmijëve. Si pas jungut, vajzat e ndjejnë kompleksin e mëmësis, jo kompleksin, instiktin e mëmësis, edhe kur janë vajza. Pra ende pa u bërë nëna. Mendoni dhe sa bukur është që kur ti fillon të shkruash për fëmijët, ende pa u bërë nën, dhe se sa shumë rritesh si autore, kur ti ke kryuar familjen tënde, kur ti ke kryuar marrëdhënien me fëmijët e tu, sa bukur që është. Prandaj them që unë shikoj shumë pozitive këtë gjë. Nuk mund të shkrua njëri kaq bukur për fëmijët sa nënat, më falin të gjithë meshkujt. Po, e quaj privilegj, është privilegj të jesh nën, edhe është dhuratë nga Zoti të jesh nën dhe të jesh shkrimtare për fëmijë. Vëm re që në librat tuaj absolutisht ka figura, imazhe. Sa e rëndësishme është kjo për letërsinë, për fëmijë, imazhi në këto libra? Unë mendoj që shumë e rëndësishëm. Fëmija e vendosë marrëdhënien me botën, jo vetëm në përmjet zërit, por sidomos në përmjet fytyrës. Fëmija rënë shpejt. Dhe duhet një kompleksitet marrëdhënjesh që në atë tabelën e barë që është kujtesa e fëmijës, të mbetet. Prandaj mendoj që shumë e rëndësishme që imazhet të jenë të pranishme. Dhe me këtë rast, më dua them që janë dy vajza të mrekullueshme, të cilat më kanë ndihmuar shumë, sigurisht nëpërmjet Albasit, të vesh fjalën time, ose fjalën time, fjalën, e kanë kthyer në figurë. Dhe mendoj që këtë nuk e kanë bërë rastësisht kaq bukur. E kanë bërë pasi janë futur në natyrë, në karakterin e personazheve, i kanë njohur ato, dhe po ta shikosh që në pamje ishte duke që është maroke. Kokoja duke që është pak sa nazelie, ndërsa ale është akuma i vogël me ato... E ledzojmë figurën për para se të njohin... Dhe fëmija e ledzojmë figurën shumë. Prandaj mendoj që kjo është shumë rëndësishme në një libër, ilustrimi është rëndësishëm, flet ilustrimi në letërsinë për fëmija. Ne mund ta zhvillojmë këtë bisedë dhe mund ta zgjasim pafund, sepse është kaq bukur të flasësh për letërsinë për fëmijë dhe është kaq bukur të flasësh me ju. Por gjithsesi, ne na duhet ta mbyllim këtë bisedë, por që nuk mund ta mbyllim pa një mesazh për letërsinë për fëmijë. Sot është 2 prilli, që është dita ndërkombëtare e librit për fëmijë. 2 prilli përkon me ditën e lindjes së shkrimtarit të madh Andersen, shkrimtari i madh danez, dhe gjithë bota organizohet në evente të cilat stimulojnë dhe inspirojnë, motivojnë letërsinë për fëmijë. Për fat të keq bota këtë vit po hesht. Letërsia për fëmijë po çapitet, nuk po ecën aq vrapta si sa ecën gjithmonë. Mesazhi im së pari shkon për fëmijët, të jenë të lumtur, të shijojnë çastin, momentin e tyre dhe sidomos të jenë të lirë. Këtu lidhet mesazhi im me nënat dhe baballarët, t'ia krijojnë fëmijëve mundësinë të jenë të lirë. Dhe liria merret këtu, në natyrë, në thyllin e bukur, në jetën e përditshme, por liria merret edhe mes librave. Dhe fëmijëve se vazhdimisht u them, lexoni sa më shumë libra, sepse kur lexon libra, ti rritesh, dhe kur ti një ditë je rritur, të shikosh je shumë i pasur, sepse nuk ke vetëm përvojën tënde, por ke edhe përvojën aq shumë personazheve. Dhe Umberto Eco thotë, nuk e jetuar vetëm një jetë, por ke jetuar kaq shumë jetë. Dhe jenë mbushur me to. Së pari, uroj që, duke ju falenderuar sigurisht, uroj të marrë fund sa më shpejt kjo situatë, kaq e vështirë që po kalon gjithë bota, dhe vendimin sigurisht, fëmijët t'i kthehen për ditëshmërisë të tyre, dhe të kthehen në klubet e mi. Më mungojnë shumë. Urojmë, e urojmë. Dhe të falenderoj e zakonisht shumë për këtë intervistë. Edhe unë të falenderoj shumë, dhe uroj shumë suksese juve dhe Albasit. Faleminderit.